الله لارتوى ثوب الذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم أتاش أوزوان الله واشتوي أوزيمين أتيرش أوزوان الله واشتوي أوزيمين ذو ذا تقوى وذا دفوتيون فتار كوش ka si qëllim të ndjek rrugën e drejtë, të gjejë të vërtetën, kush ka si qëllim të gjejë të vërtetën dhe të ndjek atë, Allahu e udhëzon. Allahu ja bën mbar të gjejë të vërtetën. Dhe ai ja shton dritën, diturinë dhe udhëzimin dhe e forcon në rrugën e drejtë derisa të vijë vdekja. Allahu subhanahu wa ta'ala ati jep taqwa, jep frikë prej Allahut, kuptohet. Dhe bën që t'i ruhet dënimit të Allahut, t'i kryej detyrat dhe të largohet nga gjunahet. Ky ajet tregon se kush zgjedh rrugën e udhëzimit, kush ka si qëllim të ndjek rrugën e drejtë, Allahu ja bën mbar ta gjejë rrugën e drejtë. Kështu që njerëzit që nuk janë udhëzuar, nuk e kanë dashur rrugën e drejtë. Në shpirt ata nuk e kërkojnë rrugën e drejtë. Ata nuk janë të sinqert me Allahun në kërkim të vërtetës. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala i ka privuar nga udhëzimi. Allahu çon në rrugë të gabuar këtë dojë, e çon humbje këtë dojë, dhe Allahu i lartësuar e udhëzon këtë dojë. Siç ka thënë në Kur'an, "Kedhalika yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'." Kështu Allahu çon në rrugë të gabuar në humbje këtë dojë dhe udhëzon këtë dojë. Por kjo do të thotë se ai që zgjedh rrugën e keqe, rrugën e gabuar, ai që ka si qëllim vazhdojnë rrugën e kotë, Allahu subhanahu wa taala e çon humbje si ndëshkim për ta. Ndërsa ai që ka si qëllim të ndjek rrugën e drejtë, ai që është i sinqert me Allahun dhe e kërkon të vërtetën, Allahu ja mundson ta gjejë të vërtetën. Allahu ja udhëzon zemrën. Allahu i jep dritë dhe detyri. Allahu ja shton udhëzimin. Si shpërblim për të, sepse ai ka zgjedhur të vërtetë. Udhëzimi i robit në rrugën e drejtë është mirësi nga Allahu. Dërgimi i njeriu në rrugë gabuar është drejtësi, është ndëshkim nga Allahu për robin, por është drejtësi. Se Allahu nuk i bën padrejtësi robit. Ai robi ka zgjedhur vetë rrugën e gabuar. Ky ajet dëshmon se kur njeriu synon të mirën, kur njeriu kërkon të mirën, kur njeriu vepron vepra të mira, Allahu e shpërblen me të mira. Një nga shpërblimet e të mirave, e veprave të mira tek Allahu është dështimi i udhëzimit. Ky është një nga mënyrat se si e shpërblen Allahu lartësuar robin. Se njerëzit mund mendojnë që të shpërblej Allahu për veprat e mira, dhe thotë, domethënë të jap të mira në këtë botë, shnetë, të ruaj fëmijët, të jap pasuri, bollëk, mirëqenie. Dhe që Allahu të ruaj nga dënimi në varr dhe nga dënimi në ditën e gjykimit. Dhe kjo është e vërtetë, nuk diskutohet. Dhe të jap xhenetin dhe mirësitë e xhenetit. Por një nga mënyrat e shpërblim, mënyrat se si shpërblen Allahu i lartësuar për veprat e mira është dështimi i udhëzimit. Që robi të shtoj veprat e mira, që robi të jetë ta ketë më të qartë rrugën e drejtë dhe të jetë më i fortë dhe më i saktë në ndjekjen e rrugës vërtetë derisa ta gjejë vdekja. Edhe nga ana tjetër, një nga ndëshkimet që jep Allahu subhanahu wa taala është, domethënë, ndjekja e rrugës gabuar, vazhdimi i robit në rrugën e gabuar. Nëse robi zgjedh rrugën e gabuar, nëse nuk është i çiltër dhe i sinqert me Allahun, nëse bën vepra të këqija, Allahu e ndëshkon duke e mbajtur në rrugën e gabuar, duke bërë që ai të kryej më shumë vepra të këqija si ndëshkim ndaj tij. Edhe kështu i shtohen të këqijat dhe vazhdon në këtë gjendje derisa përfundon në zjarrin e xhehenemit, Allahu i lartësuar na ruajt. Sot Allahu i lartësuar në Kur'an, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Sa i përket atij që jep në rrugë të Allahut, shpenzon në rrugë të Allahut, që ka frikë Allahut, zbaton detyrat dhe ruhet nga gjunahet, dhe që beson fjalën e bukur, beson fjalën la ilaha illallah muhammed rasulullah, që e ka besimin, domethënë veprat e mira i kryen me besim. Ne thot do t'ja bëjmë mbar të lehtën, domethënë rrugën e xhenetit dhe arritjen e xhenetit. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ndërsa për atë që tregohet koprac, që nuk tregon interesim me mësu fein, me zbatuar rregullat e fesë së Allahut, dhe me zbatuar detyrat që i ka caktuar Allahu i lartësuar,
Dhe që e mohon fjallin La ilaha illallah Muhammad Rasulullah nuk është besimin e sakt, ne thot dhe t'ja bëjmë të leht rrugën e zjarët e gjehenemit. Allahu në ruajt, pra aji që beson dhe bën veprat mira, Allahu atë që beson dhe bën veprat mira e uzon, jashton uzimin, e forcon fe, dhe nga ana tjetër, atë që nuk beson, atë që zjedh rrugën e keqe, atë që nuk tregon interesim me mësu fe, nuk pyet, çdo më ia dit, Allahu e mban rrugën e keqe. Dhe ja bën mbarë të vazhdoj në rrugën e gabuar deri sa ai të përfundoj në zjarrin e xhehenemit. Nga ajeti i Kuranit derisa Allahu subhanahu wa taala ata njerëz që udhëzohen i shpërblen edhe me dije të dobishme, edhe duke u mundësuar që të kryejnë vepra të mira. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na shtojë dritën dhe udhëzimin dhe nga ky ajet gjithashtu mësojmë se për të patur një përfundim të mirë në këtë botë duhet të shtojmë diturinë, të kemi takua, sepse kush udhëzohet, kush e synon të mirë, kush përpiqet, e ndihmon Allahu, e forcon Allahu në fejnë e ti, deri sa ta gjej vdekja. Elhamdullahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam, ala nabijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.